Nën të vdekur në aksidentin ku u përfshin ekipet e golfit në një universitet. Nën persona kanë vdekur në një përplasje të zjarë kokë më kokë në Texas imperëndimor duke përfshirë 6 studentë universitetit të New Mexico dhe një trajner që kthej nga një turne golfi së dhe një djalë 13 vjeçarë thanë autoritetet. Të vrarët në përplasje në së martës në mbrëmje përfshin studentë universitetit të jug perëndimit nga Portugalia dhe nga Meksika. 2 studentë kanadezë u shtruan në spital në gjendje kritike. Një kamionçin vijoi vijën qendrore në një rrugë me 2 kursi në Content Andrews rreth 30 milje në lindje të linjës shtetërore të New Mexicos dhe u përplas me një furgon që transportonte antar të ekipeve të golfit për burra dhe për gratë universitetit, tha rreshteri Steven Blanco i Departamentit të Sigurisë Publike të Texasit.